2 vite pas rrëmbimit të Leonard Theodorit e Fatmir Sullovarit, prokuroria e Sarandës ka dërguar në gjyq 3 persona si të përfshirë në ngjarje në rënd. Me akuzën e rrëmbimit ose mbajtjen peng të personit, dërgohet në gjyq shtetasi Albi Mecini. Sofokli Baxherri akuzohet për dëshmi të reme, ndërsa ndaj Sebastian Latajt rëndon akuza e trafikimit të mjeteve motorike. Të 3 këta persona janë të implikuar në rrëmbimin dhe zhdukjen e Leonard Theodorit e Fatmir Sullovarit në vitin 2023. Dyshimet e policisë aso kohë ishin se Leonard Theodori e Fatmir Sullovari mund të ishin vrarë dhe groposur në fshatin Vrin të Konispolit. Të dy të zhdukurit kanë qenë me precedent penal. Leonard Theodori, i njohur me Novkon Koçola, rezultoni dënuar disa herë dhe i dyshuar si pjesëmarrës në masakrën e Qafgjashtës në vitin 1997, ku u vra oficeri i policisë Gjergj Mehmeti. Ai ka qenë i arrestuar për vjedhje, mashtrim dhe i përfshirë në trafik droge, ndërsa Fatmir Sullovari ka qenë i dënuar për armbajtje pa leje e plagosje e lehtë me dashje. Prillin e 2022-shit ai u kap në lushnjë me kanabis në makinë. Nga ana e prokurorisë së Sarandës vijojnë ende hetimet për gjetjen e tyre dhe identifikimin e personave të tjerë si të dyshuar të përfshirë në këtë ngjarje.